Për pjesëmarrje në zgjedhjet lokale në 4 komunat veriore të vendit ka aplikuar vetëm një parti. Iniciativa qytetare Mitrovica, që përbëhet nga gjitha partitë shqiptare dhe një boshnjake, ka aplikuar për certifikim për të garuar me një kandidat për kryetar të Mitrovicës së Veriut. Kemi pranuar vetëm një aplikim nga ana një subjekti politik që kërkon që kandidati i këtij subjekti politik të certifikohet për pjesëmarrje në zgjedhjet jashtëzakonshme për kryetar të komunës së Mitrovicës së Veriut. Në komunat e tjera, Zubin Potok, Zveçan e Leposaveç, ende nuk ka aplikuar asnjë parti për të garuar në zgjedhjet e 18 dhjetorit, derisa kanë mbetur vetëm 2 ditë deri në mbyllje të afatit. Afati për aplikim për subjektet politike, pra për partitë politike, nismat qytetare dhe kandidatët e pavarur, është i hapur deri më datë 21 nëntor në orën 16. Zgjedhjet mund të mbahen edhe me vetëm një kandidat garues për të parin e komunës. Një rast i tillë ishte edhe në zgjedhjet lokale të vitit 2021, ku për kryetar të komunës së Rani Lugut ishte vetëm një kandidate. E nëse nuk ka kandidat garues për 3 komunat, Zveçan, Zubin Potok e Leposaveç, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ndodhet para një situatë të re, marë parasysh se do të ishte hera e parë në historinë e zgjedhjeve në Kosovë që nuk paraqitet asnjë kandidat. Ndërkohë, lista sërbe që ishte prise e dorëheqjeve nga institucionet e Kosovës ka deklaruar se nuk do të marë pjesë në zgjedhjet lokale në 4 komunat veriore të vendit. Për Top Channel, Leonita Bajrami, Prishtinë.